Do të thonë, ju do të doni të merrni përgjegjësinë duke qenë kryeministri i vendit. Po, shënoj. Tani apo pas zgjedhjeve? Shënojmë tash. Arsyeja është se deri në zgjedhje do të mundte me u bë shumë punë, me ndihmu që trendet prej tash deri në zgjedhje të qenë të mira, me përmirësu cilësinë e qeverisjes në përgjegjësi, por edhe me ndihmu edhe për një proces zgjedhor më kualitativ, kur ndodh, me qenë se kemi pas edhe defekte në procesin e shkum zgjedhor. Pra është një investim që bëhet tash, që do të pasonë edhe për me zgjedhje dhe pas zgjedhjeve.